Kryetari LIBRA-s Ben Blushi ka deklaruar se do të vijojë fushatën derë më derë duke kërkuar votë morale më 25 qershor. Sipas tij vetëm në këtë mënyrë do të rrënohet kasta e vjetër dhe e korruptuar. Po ashtu Blushi shprehet se partitë e vjetra kanë krijuar monopol duke mos lejuar transmetimin e fushatës së LIBRA-s në televizionet. Partitë e vjetra kanë krijuar monopol në televizionet e shitura të Shqipërisë. Qërcy ka filluar fushata që ditën e parë, rilindja ka dalë 53 orë në televizion, 53 orë në lajmet e Shqipërisë, qadra 39 orë, partia presidentit 13 orë, imajinoni si kur të shofër televizor, dy ditë resht Edi Ramën apo Lulzim Bashën apo Sali Berishën, non stop në televizor. E dini sa është Libra? 27 minuta. Sigurisht do t'i mundim duke esur e duke shkuar në derë, për të bindur shqiptarët se kjo është një arsye më shumë, për të rrëzuar këtë kastë korruptuar. Në takimet me qytetarët, ai u shpjegoi atyre programin ekonomik të LIBRA-s dhe ju kërkoi të votonin këtë forcë të re politike.